Lasirat kam le të respektin e shunan le të edhi kam le të mensin anë talas e Radio Romano Avazo s'ke shulef të taftin me gëherësja, ta e një Facebook e s'ke rafin Radio Romano Avazo. Amen të mensar si jam adikiri pa e kemisia, kote katërterina e tema manushenge hakaja, ta e mansar sërë misafiria në studios të e rajni Blendë Pira, kotar YIHR. Mirë mrama, mirë se keni ardhë, unë e prezentova emisionin në Gjuhën Rome, sot dhe të diskutojmë apo dhe të trajtojmë temën për të drejtat e njeriut, dhe falimderit që e keni pranuar ftesën që të jeni pjesë e emisionit tonë. Mirë mrama, fillimisht falimderit juve për ftesën, më vjen keq që nuk e flasë Gjuhën Rome dhe që krejt intervista më u zhvillu në Gjuhën Rome, gjithsesi unë ju përgëzoj shumë për punën e organizatës edhe radios që bëni në informimin e Komitetit Ram në Kosovë. Faleminderit, po hyme njerë të këpytje e parë, YIHR-ja është njëra ndër organizatat më të zëshme që i promovon ose ka aktivitetet e ndryshme për të drejtat e njërit. A mund të nga tregoni pak a shumë programet apo aktivitetet që i zhvillon YIHR-ja? Po, YIHR-ja është organizat që vepron në Kosovë që nga viti 2004. Përveç në Kosovë, ne kemi zyret edhe në rajon, se që është në Serbi, Maltëzi, në Bosnjë-Hercegovinë dhe në Kroaci. Qëllim kryesor i organizatës tonë është që të promovoj dhe mbroj drejtat e njeriut, gjithashtu të fuqizoj grupet më të marginalizume në komunitet, si që është grupi LGBT, komuniteti Rom, Ashkali, Egyptian, Bosniak, Serb, gjithashtu edhe Grat, si ndër grupet më të shtypura në shoqëri. Në kuadër të organizatës kemi tri programe mbi të cilat veprojmë ne. Është programi për drejtat e njeriut edhe sundim të ligjit, programi për ballafaqe me të kaluamën, si ashtu edhe programi për fuqizim të rinjve. Secili program do të thonë ka karakteristikat e veta edhe projektet edhe aktivitetet me të cilat punojmë çdo ditë edhe me të cilat mundohemi mi arritë të gjitha qëllimet e programeve. Për shambull në kuadër të programit për drejtat e njeriut edhe në sundim të ligjit për mes aktiviteteve të ndryshme, mundohemi që me rritë vedijen e qytetarve, më specifikisht të trive për me qenë aktiv në sektorin e drejtësisë, mi ditë drejtat e tyre, mi kërku ato drejta, edhe gjithashtu për me u anku sa herë që ka nevojë edhe me ditë se ku mu anku. Përveç kësaj, në kuadër të këti programi, ne kemi aktivitetet të ndryshme. Vjen të cekët që kemi kriju edhe një platformë që quhet platforma drejta jam, për cilën përbesoj që mundemi me folë edhe në vazhdim. Pasaj, qyshe përmenda, kemi programin për ballafaqe me të kaluamën, ku ne mundohemi që për mes storjeve dhe rëfimeve të ndryshme të qytetarëve, kryesisht civil, cilët kanë kalu luftën, me kriju një loj kujtese kolektive. Edhe kemi programin për fuqizim trive, ku për mes aktiviteteve të ndryshme, si që janë shkëmbime trinore, jo vetëm brenda Kosovës, për edhe me vendet e tjera, ne mundohemi që t'i fuqizojmë të rritë, t'i informojmë edhe t'i vedisojmë ata për ngjarje të ndryshme sociale të cilat ndodhin në vendin tonë. Faleminderit shumë, me qenë se jeni duke punuar që motje dhe baza aktiviteteve tuaja është promovimi drejtave të njeriut apo edhe raportimi i shkeljeve të drejtave të njeriut. Si pas kënd vështrimit tënd, a kemi filluar paka shumë më shumë ti raportojmë rastet të përsa, ose sa është i niveli, apo sa, a kemi rastet të shumëta që po shkelen të drejtave të njeriut, me qenë se ju direkt jeni të punuar edhe me personat cilët mund të hasin kësi loj vështirësi në jetën e përditshme? Po, nga këndë vështrimi më ashtu personal, mund them që ne si Kosovë, të gjithat drejtat i kemi të parapara me akte ligjore, gjithashtu edhe me gjithat dokumentet ndërkombëtare të cilat janë të zbatueshme direkt në Kosovë, mirë po se sa janë të zbatueshme këto të drejta dhe sa për respektohen në Kosovë, kjo lëm për të dëshiruar, të jo që po e them unë personalisht, mirë po janë raportet të tëra nga shoqëria civile, nga aktarët ndërkombëtar, nga institucionet e Kosovës, cilët tregojnë një ngjecje të implementimit edhe respektimit të drejtave të njeriut në Kosovë. Ne si organizat mundohemi që të gjithë raportimet të cilat vinë në Kosovë, në organizatën tonë, të adresohen tek institucionet përkohëse,
Unë si që përmena me heret, ne kemi një platform në organizatën tonë, cëllën e kemi kriju në vitin 2019, quhet platforma e drejta jem. Edhe përveç informacioneve që ka në lidhje me të drejtat e njeriut edhe institucionet e drejtësisë në Kosovë, ne kemi një hapësirë të veçantë për raportim edhe pyetje. Çka do thotë kjo është që qytetarët e ndryshëm të ri të Kosovës në rast të shohin ndonjë shkelje drejtave të njeriut, kudo qoftë apo çfarë do lloj shkelje tjetër ligjore, mund të hyjnë online në platformë dhe të raportojnë ato shkelje. Platforma është edhe në formën e aplikacionit, edhe në formën e webfaqes. Dhe pastaj gjithë ato raportime që vinë direkt në zyrën tonë, ne si ekip i YIHR-s i trajtojmë me kujdes, me shumë seriozitet edhe me shumë konfidencialitet, edhe shikojmë se çka mund të veprohet. Gjitha ato raportime i adresojmë të organet kompetente në Republikën e Kosovës. Nuk është që ne faktikisht mund të bëjmë diçka për të zgjidhë shembull rastet apo të jepëm një epilog rasteve të tilla, mirë po është tepër e rëndësishme për publikun me ditë që të gjithë ne si ekip jemi shumë vigilant ndaj institucioneve të ndryshme si institucionet e drejtësisë dhe monitorojmë komplet procesin e zhvillimit të lëndëve. Kështu që unë ju bëj thirrje edhe shikuesve të juaj që në rast se vrejnë do një paregullsi apo shkelje të ligjit apo çfarë do lloj shkelje tjetër, atë raportojnë në platformën e drejta jam. Faleminderit që nga një platformë me shkëlqyer, si pas praktikës besoj që edhe shumica e rasteve ose raportimeve dhe kanë gjetur për posë janë adresuar edhe janë zgjidhur ose janë mbështetur edhe nga organet kompetente si që the. Sa po marrin pjesë organet kompetente apo institucionet e Republikës Kosovës apo edhe organizatet tjera në aktivitetet që i zhvillon ju, sa e keni bashkëpunimin? Tjera të shoqërisë civile, ne kemi një bashkëpunim kështu goxha të ngushtë edhe ne besojmë që vetëm me një bashkëpunim të tillë ne mund të arrijmë deri te ndryshime që dëshirojmë të bëjmë si shoqëri civile në shoqëri. Gjithashtu saherë që jemi kritik ndaj institucioneve të drejtësisë apo institucioneve tjera në përgjithësi shtetërore, gjithmonë gjejmë bashkëpunimin e organizatave të ndryshme jo qeveritare. Si themi kështu kemi një kauzë të përbashkët edhe në aspektin e mbrojtjes edhe të drejtave dhe lirive të njeriut edhe në aspektin e inkuadrimit të komuniteteve të ndryshme në shoqëri, sidomos të grupeve të marginalizuara. Atëherë gjithmonë e kemi gjetë mbështetjen e të gjithë organizatave dhe aty ku është dashje mbi bo bashkë edhe e kemi luftuar dukurinë, mund të them. Po kështu mund ta përmend ndoshta që me 10 dhjetor kur është edhe dita ndërkombëtare për drejtat e njeriut, na do ta organizojmë një protestë organizata e shoqërisë civile. Edhe do të bëjnë thirrje të gjitha institucioneve që të marrin masa edhe të zbatojnë gjitha përgjegjësitë e tyre pozitive kash i mbrojtjes edhe respektimit drejtave të tyre. Jemi dëshmitar të shumë shkeljeve të drejtave që po ndodhin tani edhe mendojmë që nuk duhet të qëndrojmë absolut në heshtje, duhet të ngrisim zërin kash i këtyre shkeljeve, për ato ime duke organizu edhe këtë protest edhe i ftoj gjithë qytetarët me marë pjesë. Në anën tjetër, sa i përket institucioneve shtetërore, na me disa institucione kemi kështu bashkëpunim të mirë, po shumë shpesh kur vjen puna e komunikimit edhe dhe sa janë ato të disponushme për me na ofru qasjen ato institucione, nga njëherë ashtu qalojnë. Për shembull me institucionin e avokatit popullit kemi një bashkëpunim të mirë, ne shumë shpesh e shohim që është një institucion mjaft transparent, merr pjesë në debate të ndryshme, gjithashtu kur ka ankesa të ndryshme janë mjaft të hapun. Mirë po ka disa institucione tjera që duke fillu prej komunikimit janë ashtu pak më të mbyllura edhe qasja jonë është rrjedhimisht pak më vështirë të ato institucione. Mund të përmend është shambull Ministrinë e Drejtësisë, ne nështë adine që kemi rishiku si organizat gjitha tekstet shkollore në mënyrë që me pasë a kanë gju diskriminuse në për ato tekste, edhe raporti YIHR-s ka dalë që
që ato tekste shkollore përmbajnë gjuhë diskriminuese. Mase ne kemi tentu disa herë me Ministrinë e Arsimit edhe kemi bërë kërkesë që me undryshu ato tekste, mirë po përkundër që ata gjithë kohën kanë pretendu që tekstet janë ndryshu, gjuhë diskriminuese nuk ka më, ne prapë shohim që në për ato tekste ka prapë mund të gjejmë gjuhë të urrejtjes, gjuhë diskriminuese. Për këto pëtëm që institucionet jo gjithë herë janë të hapra, mirë po kjo është edhe role i shoqërisë civile që gjithmonë me presione. Zonja Blendë, tani po kalojmë tek pjesa e dytë e emisionit ton, konkretisht do të flasim pak më shumë për komitetet Roma Shkali dhe Egjiptian, për shkeljet e drejtave të tyre, apo për të drejtat e këtyre komiteteve, duke i ditur që kemi edhe diskrimin pozitiv kur e rishikojmë ligjet apo e rishikojmë kushtetutën e Republikës së Kosovës. Po, si e konsiderin ju, dhe me thënë, sa për respektohen këto ligje apo këto të drejtat e njeriut, ose të drejtat e komiteteve Roma Shkali dhe Egjiptian në jetën e përditshme në Republikën e Kosovës apo në komunat të ndryshme të Republikës së Kosovës? Po, faktikisht, ashtu si që përmenëm edhe ma herët, në Kosovë ligjet janë të shkruara jashtëzakonisht mirë, po mendoj që kjo është jashtëzakonisht sipërfaqësore kur vjen te implementimi i këtyre ligjeve. Këto normalisht janë edhe drejtat e komuniteteve jo shumicë në Kosovë, cilat mendoj që nuk janë duke u respektuar ashtu si duhen. Kjo për shkak të faktit se shohëm çdo ditë raste të ndryshme të dhunës, diskriminimit, racizmit ndaj komuniteteve të ndryshme në Kosovë, edhe ashtu ta them një heshtje apo jo përgjithësi të institucioneve për të reaguar mënyrën e duhur edhe si që ta kanë me akte ligjore ndaj këtyre ngjarjeve. Sa i përket organizatave të ndryshme jo qeveritare dhe përfshirje së këtyre komuniteteve në shoqërinë kosovare, gjithashtu unë po flas ashtu në emër të YIHR-s dhe vë tregoj që është politikë e organizatës tonë që të kemi një diversitet sa më të madh në gjitha llojet e aktiviteteve që ne i mbajmë. Në gjitha aktivitetet mund të them që ne kemi edhe vazhdojmë të kemi pjesëtarë të komuniteteve të ndryshme, duke fillu prej komunitetit Roma, Shkali, Egjiptian, Bosnjak, me Sërb, punojmë gjithashtu, pastaj komuniteteve LGBT dhe grave, po i përmend këto duke qenë që janë komunitetet ma që ty punan Kosovë edhe raportet të ndryshme të regojnë që gjendja është e tillë. Mund të përmend raportin e organizatave qëqërisë civile të vitit 2020, që gjithashtu pasqyron një gjendje të drejtave të komuniteteve në Kosovë, edhe aty shihet që jam pikërisht, do më thonë, me akte ligjore cila proklamohet një shoqëri multietnike kosovare, mirë po në realitet nuk është që po integrohen edhe aqë mirë. Kështu që ju bëj thirrje edhe këto gjithë institucionove që ti respektojnë drejtat ashtu si qënë të parapara me aktet ligjore dhe mendoj që nëse respektojnë në atë njëra atër do të ketë një ndryshim pozitiv në shoqëri. Faleminderit. E pa dashur të i kalojmë dek tek rastet individual që kanë ndodhur në kohën e fundit, desha edhe që tu të marrë një rekomandim nga eksperienca apo nga vetë ju. Kur e thash respektimi drejtave të njeriut, atëherë kemi këtu mos implementimin e strategjive për komunitetet dhe planet aksional të veprimit në bazat të komunave të ndryshme. E nga ana tjetër e kemi edhe kuotat që është për shumë kuota për punësim, është 10% dhe nuk po gjenë zbatueshmëri kur po flasim tek pjesëtarët e komuniteteve Roma Shkali dhe Egjiptian. Çfarë mekanizma duhet të krijojnë apo çfarë presioni duhet të zhvillohet për mbi të them organet kompetente cilët janë qeverisëse dhe e ekzekutojnë këto plane apo këto ligje për të drejtat e komiteteve Roma Shkeli dhe Egjiptian? Po, mendoj që institucione duhet me qenë sa më së hapura kundrejt gjitha këtyre diskriminimeve që po ndodhin, janë edhe raportet e ndryshme që po tregojnë që vetë se këto diskriminime janë të ndodhin në Kosovë, edhe kjo është thirrja më e mirë që ata duhet të ndërmarrin veprime.
sa I përket strategjive të ndryshme që bëhen në Kosovë, këto janë dokumente të qeverisë që miratohen për me arrit një qëllim të caktuar në shoqëri. Edhe strategjia për përfshirjen e komunitetit të rëmë dhe shkali si strategji mendoj që duhet të zbatohet për shkak që nëse e shohëm në strategjia në të ngërthyme disa të drejta themelore, që është drejta në edukim, drejta në shëndetësie, drejta për mirëqenje sociale, dhe këto janë disa nga drejtat bazike të çdo personi, dhe shteti ka obligim pozitiv që të krijoj hapësirë për më respektu këto të drejta. Mendoj që në utrimin e këtyre të drejtave, normal që qalojmë, shohim sidomos kur vjen puna te komuniteti rama shkalie dhe egjiptiane, shohim që për shembull pandemia nuk është që I ka afektu njëjtë, e shohim që qasja në mësim, për shembull, ka qenë shumë mangët të komunitetet për shkak se jo gjithë kam pasë që mbëllë pajisje për me u kyq online gjatë asaj kohë dhe kjo rjedhimisht ka arë deri të pika ku ju ka muhu qasja në mësim komuniteteve ose qasja në shëndetësi në parandalimin e smundjeve infektive se që ka qenë COVID-19. Edhe këto, gjitha këto probleme dhe më thonë shpërfaqin ato mangësi që ne I kemi si shoqëri edhe në anën tjetër si institucione për me ju ofru kushte të barabarta gjithë komuniteteve në Kosovë dhe për me integru ashtu si që meritojnë dhe ashtu si do të krijoj mozaiku më I mirë e shoqërisë. Sa më shumë aktivitete apo edhe të them bashkëpunime memorandume ose iniciativa të ndryshme për organizata veçëritare që të bëhet presioni I duhur apo edhe të formon mekanizma apo ekipe mobile që të monitorojnë dhe mundohen sa më shumë që të gjitha ato planet aksionale të implementohen. Nga kjo e lidhe ndoshta edhe pyetjen e dytë, ndoshta edhe neglizhimi e këtyre planeve aksionale apo politikave publike që duhet të zbatohen enkas për komunitetin ka sjellë edhe tek incidentet tek fundit, cilët kanë marrë hovë dhe kanë bërë një bujtë të madhe sa I përket diskriminimit që ndodhi në Gjakov dhe nuk është rasti I parë, por është rasti I parë që është raportuar edhe ndoshta edhe është marrë më seriozisht edhe nga mediat, po edhe nga organet e ndryshme, nga ana tjetër rasti me njëherë një ditë pas në qendrën tregtare që ka ndodhur sulmi fizik, do të thonë ushtrimi I dhunës fizike ndaj një familje të komunitetit rom, pa marrë parasysh se a është me fëmijët ose a është një familje tër apo është vetëm një individ. Po, sa I përket pyetjes parë, unë mendoj që duhet të ketë memorandum bashkëpunime edhe gjithashtu duhet të ketë një presion akoma më të madhë për realizimin e tyre drejtave. Ato janë drejta të cilat janë të garantuara dhe nuk besoj që bëhet kompromis me ato drejta. Sa I përket pyetjes së dytë për rastet që ka ndodhur në komunën e Prizrenit dhe Gjakovit. Sepse tash kemi kaluar post diskriminimit në racizëm, do të thonë janë disa raste që e shpërfaqin dukurin negative të racizmit. Po, unë mendoj që rastet e fundit edhe rastet e mëhershme kanë treguar që racizmi është prezent faktikisht në shoqërinë tonë edhe këto kanë qenë ndë rastet më të ulta edhe më të kundër komunitetit rëm të cilat ka ndodhur në Kosovë, institucionet e drejtësisë dhe institucionet tjera relevante është dashë që të miren me këto raste specifikisht, mendoj që duhet me u bua aktivitetet të ndryshme për me rrit vedien e qytetarve kundrejt drejtave të njeriut në përgjithësi edhe të komuniteteve në veçanti. Mendoj që këto vepra të ulta nuk duhet me ekzistu në një shoqëri demokratike. Mund të them që vepra të tilla ndoshta e lëkundin idenë edhe thelbin e demokracisë në Kosovë. Andaj këto vepra janë të dënushme edhe si që kam dëgju në rasin e Prizrenit, madje asë nuk janë egzaminu, nuk ka pas një egzaminim mjekësor ndaj personave cilët janë sulmu edhe kjo të regon për një nivel mjaft të olt të institucionove. Dhe me thonë në rasë ndodhë diqka me personat e sulmuar edhe
institucionet duhet me mbajt përgjithsinë këtë rast. Po në anën tjetër, kemi pa që përveç personave sulmuar, në rreth ka pas edhe fëmijë, cilët janë traumatizuar nga ngjarja edhe nga gjithë ajo ndodhi. Edhe një herë mendoj që është një vepër tepër e ulët që ka ndodhur edhe që e shpërfaq racizmin në shoqëri. Faleminderit shumë. Pyetja e fundit jo është sipas përvojës, kemi dëshirë edhe rekomandimet tua edhe neve si media, apo dhe institucioneve, apo dhe organizatave veçevitare që të promovojnë dhe të zbatojnë sa më shumë të drejtat e njeriut. Si media, mendoj se duhet sa më shumë të informohet publiku i gjerë të drejtave të komuniteteve në Kosovë. Kjo është shumë rëndësishme më ngrit vedia e qytetarve. Në anën tjetër është jashtëzakonisht e rëndësishme për institucionet që ti respektoj me përpikëmëri gjitha drejtat cilat janë të garantuara fillimisht me kushtetut, me akte ndërkombëtare, me akte ligjore në Kosovë, e drejta në shëndetësi, e drejta në gjuhë, drejtat në mësim dhe gjitha të drejtat e tjera të cilat janë jashtëzakonisht të rëndësishme dhe janë të drejta themelore pa të cilat nuk mund të zhvillohet një jetë normale. Gjithashtu tek institucionet e tjera edhe tek shoqëria civile faktikisht kisha dashur me bëhet thirrje që me bëhet sa më shumë presion te institucionet që këto drejta me u respektu, mos të ketë ndasi, mos të ketë diskriminime gjatë punësime, gjatë cilit do proces shtetror të përfshihen sa më shumë të rritë e komuniteteve në politikë bërje, në vendimarje, të përfshihen në aktivitetet e tjera vedisuse në kuadër të organizatave. Mendoj që vetëm duke i përfshirë komunitetet e ndryshme në Kosovë, i gjithë aktiviteti apo i gjithë procese merë kuptimin e vetë. Edhe kështu dashta me u bo kështu thirrje gjithë publikut gjerë që mos me qenë ka racista edhe me i pranu gjithë komunitetet në shoqëri ashtu si që ta kanë. Faleminderit shumë që ishit pjesë e misionit tonë. Faleminderit shumë për ftesën. Kam në të respektin në shunane të edhi, kam në amen Alan Peagora, Mare Misiako, të amen e Rajna, Blenda Pira, kutar YIHR, treti ringa me tema Manushenge Hakaja. Të menzër sarë moderatoria ka la misia kosime e me o Fatmi Menekshe, a në teknikun i rikë sarë kameramanis në tovo Gjunit Kalo. Peshuni pe, pedikipe.